Fare, i ka vdek shoku në Amerikë, po pjell motrës shkofsh ti. Ora, kam internet? Se di se Shife herë, këshyre herë senin. Ke më vëlla internet fix. Kam për fix, o pinjollo. Edhe Ja, ky pjell motri tjetër, jam kusha Arjanit. Jam kusha Arjanit, më ke qa karin 50 herë. O, ro, or, qa jeni rëpqira kështu më. Respekt, o ti të shif. O, shit marr, Arjani them ke kusha të live im. Dakor, ti je kusha Arjanit, qa do të bëj unë i shifsha motrën, jam kusha. Po vllai, direkt këtu jam live. Po, të njoh se jam live. Yeah. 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 Tu. Ti që je tu më shkrujtu, a do më fus, a do vis të fus herë tu live, të marrë herë intervist, pash familjen, hajde të marrë herë intervist. Apo s'kishe dalë tani me i faqe herë dreq. E di sa audiencë kam tashi me ty. Bo, shi qa të kishin nxjerrë, oj qyq. Shi qa të kishin nxjerrë, oj qyq. Amarildo, a e njihni Amarildon e Xhavanës, shife çkretin. Se ça i kanë modifiku aty ca foto kot në kot. Se ça i kanë modifiku ca foto. S'pas kam këtu e fotot që kanë fshije, burr. Shifni ça foto që i kanë nxjerrë. Një sekundë, shi ça i kanë modifikua në kot në kot me i shirë ropt janë njerëzit. Shi ça i kishin nxjerrë shkretit. Shi ça i kishin nxjerrë shkretit. Ku je mër qyq? Amarildo, Amarildo. Ça e kam shnu emrin unë këtij mër burrë se kam një dy ditë pa fol. Ti Amarildos, Amarildos, a e njihni Amarildon? Se që kishin nxjerrë për tale ca foto me ca goca e bo, ça lloj taksiratash ka dhe ky. Ata marrë në dita fus live, pash familjen, ata marrë në dita fus live. Shifi shkreti, Hallixhiu. Shife Hallixhiu, si e kanë nxjerrë këtu në internet. O Amarildo, nëse shef të live-in vllai na bëj hallall, po nuk është se po t'i nxjerr unë, t'i kanë nxjerrë faqet. Shifi shkreti. Shife i shkreti ça taksirati ka, shife, shife, shife. Prit. Se është tip kurvari ky, me rob shtëpie, se unë kam i përshtypje që është kur, ky është kurvar, shif. Ky është Amarildo, e njihni Amarildon. Ora mos shkruani ne se ju shiva rob të rë. Rob shira. Na. Veç që modifikojnë e lloj lloj, shife, shi, shif ça i kanë bërë shkretit, shif. Shife ça i kanë bërë shkretit. A e njihni këtë? A e njihni këtë? Amarildo Nikolli. A mbi emrin pa marrë. Oh. Pash familjen jari ati. Pa, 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 i shkreti, sa jetë të vujtë mërë burrë. Na bëj hallall se jam të t'i nxjerr këto videot o vlla. O ti Amarildo. Nëse na shef, po t'i tregoj këto fotot këtu se më ke çmen, se kam i shoqe unë që e kam pas shoqe, po tashi se kam më aq shumë shoqe. Po tregoj se kam i shoqe që se kam pas më aq shumë shoqe, se thot jo po e kam unë Amarildon, jo po s'ka shanse. Po tregoj që s'të ka ajo, është dreq. Po të tregoj këtu që s'të ka ajo. Shifeni Amarildon. O dalë se që e ka këtej. O ju qift rrjeti motrën që thoni s'ke rrjet. Mirë atë. Po këtu e herë ça ke dash këtu? Këtu ça ke dash? Këtu ça ke dash, o ti çun? Ça ke dash këtu? Hë? Ça ke dash këtu? A është ai i Xhovanës, i qift robt, ai i Xhovanës, ky ka i vit që s'ka no kontakt. S'ke internet, pse më thonë gjithë s'ke internet, më vlla? Ke më bro. Po no, bro, më thonë gjithë s'ke internet. Ka i vit ai që s'ka punë me Xhovanën, po le ça thot, Xhovi kot ka me mua, s'ka me mua, mos më bëni ta marr intervistë, pash familjen, mos më bëni ta marr... A ti bjerë në telefon. Ta pyes herë kot, ça je të bë, kot. Nëse ti e që jam live. O vlla. Një sekond ta marr herë në telefon ku do jetë. Ti them o vllai, do do të marr herë në intervistë, i pyetja vjen. Ha të shifsha rob me gjithë telefon, me gjithë internet. Një sekond. Ti bi herë telefonit. S'më punon ky butoni këtu lart, s'di si me shkrujt. Duhet me marr ky, e kam thyke telefonin, ja kam shi familjen. Prit se e marr këtu, një sekond. Ha, qa great stratego jam. O, qa great stratego jam. Një sekond, një sekond, ta marr herë. Mund të bëj çik audiencë me këtë, unë a thu, a thu do ketë, a jeni kurioz, kot me marr herë? A jeni kurioz herë? Me marr herë në intervistë këtë? Ha? E kam seriozisht, pash familjen a jeni kurioz. Këta Marilda Nikollin, po t'ja bëj të gjitha pyetjet e me i tregu të gjitha detajet, duke fillu na Xhovi, duke maru te ku është sot, që është tu bë. Priti bjerë telefon, inshallah po ma, dal të marrë me këtë numrin tjetër. Share contact, share contact, t'ja çoj numrin tjetër vetes këtu. I shkreti ta di ai që po e marr live unë u tërbu. I të shkruaj mesazhe. I të shkruaj ta di ai. Ha, më shko. I vete me i vi. I shkon me i vi. Prit më, e ka figa e. Një sekund. Një sekund. Nejse, tashi. Ku e lam muhabetin e? A do më bësh mod, hajde më ti, ku e ke, si e ke emrin ti, Angela? Hajde. Po se bëj edhe më se. Pse? Po, po, pse? Pa le ta kene na i pjedh moderatore, më ti.